طالب العلم خذ من نظمي الدررا واسمع لنصحي وانقل عني الخبر ما دمت تطلب هذا العلم مجتهدا فاخشع ولا تك كالغاوين مفتخرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. فازيت ندروار يمت الليبر رفرمي مجامي وبر بداتة تردتة kemi arritur të bidatet që ndodhin me gjenazën në xhami. Cëtë janë ato bidate që bëhen me gjenazën në xhami. Pika parë thot, lajmërimi në minaret e xhamive për të vdekurin si dhe thirrja në to për t'ia falur gjenazën. Pak a shumë si salla që është na, salavatet apo çush bëhen ato. Mirë po, ka dhe shtesa të tjera që i bëjnë për mi tregu miletit që ka vdek filoni apo Alani. Thot Shamsuddin ibn Qayimi, ka thënë, prej uzimit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është që për të vdekurin mos më bo lajmërime, sidomos lajmërime publike. Nuk po flasim për lajmërime, për shkak me të shkruaj ty, hadi se më ka vdek, hadi një mamë ku e diunë. Mirë, për lajmërime publike kështu më bo, këto janë bidate. Dhe këto ulemaja i kanë konsideru si vajtime. Vajtim. Për atë arsye dhe nuk i kanë ndaluar. Thot të mos bëheshin lajmërime duke i thirrur me zë njerëzit. Ai sallallahu alajhi wasallam e ka ndaluar thotë një veprim të tillë. Dhe thoshte se kjo vepër është prej veprave të ignorancës, edhe pse kjo fjalë ka thonë Muhamedi alayhi wasallam që kjo është prej veprave të ignorancës, nuk është fjalë e pejgamberit alayhi wasallam, se hadithi është i pasakt. Që thotë Sheh Albani, alayhi wasallahu berkatu, që thotë Sheh Albani rahimullahu taala që kjo hadith është i pasakt. Mirë po, dietarët e kanë komentuar dhe kanë sqaruar se me z, me bë publike, do të thotë thirrjen, kjo është bidat që nuk ka bazë në dinin e Allahut subhanehu ve teala. Ebu Walid ibn Rushdi, Allahu mëshiroft, në librin El Bayan wa Tahsil, ka thënë nuk dihet dhe nuk është e lejushme që me rastin e vdekjes së dikujt të bëhet thirrje me z brenda xhamisë. Para ndo ka bo dikush ka vdekë edhe mu qutash në xhami aty me bo thirje publike, me piskat, me thonë që o, millet, ka vdek filoni, apo fisteki kjo, e si do mos tash me mikrofona edhe mazi. Apo. Thot, Imam Maliku e ka urryer një veprim të tjil duke konsideruar se është prej lajmërimi të ndaluar. Dhe më thonë është haram. Imam Maliku ka transmituar nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe pse thuhet që Imam Maliku e ka thonë këto, nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mirë, po kjo hadith prap është i pasakt. Kini kujdes dhe mos bëni lajmërime duke i thirrur njerëzit për të vdekurin, sepse thirrja me z për të vdekurin është prej punëve të ignorancës, nëse hasni në këtë hadith është i dopt. Mirë po, edhe pse ky hadith është i dopt, nuk do me thonë tash që na do të me bëtë kundërtën e kësaj. Hadithi është i dopt, atë relejohet, në atë kontekstin, zbën me shku, po si tekst është i dopt, që ky tekst që e ka pru Imam Maliku është i pasakt. Lajmërimi njerëzve dhe përhapja fjalës duke mos e ngritur zërin, në thirrje është e lejuar. Ju tregu njerëz, auton që je këtu, vllaznia apo të kish vdek filoni, namazin e gjenozës e ka kaç dhe kaç, apo kur do të varroset kjo nuk ka problem. Në këtë thirrje publike, këto e kanë ndaluar ulemaja. Thot i dërguar Allah sallallahu alaihi wasallam, thot ka thënë për gruan që ndroi jetë dhe u varros gjatë natës e cila merrej me pastrimin e xhamisë, pse nuk më lajmruan për vdekjen e saj? Për dini, që një grua e ka pastru xhamin. Kur e kanë shku me varros, apo, edhe pastaj kur ka marrë vesh, se nuk ka shku Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, i ka thonë sahabeve, pse s'më keni lajmru? Që i bie lajmërimi sakt, kjo është lajmërimi sakt. E si do mos tash për shembull në WhatsApp, në Viber, ku e dinë në telefon e thirrish, i shkruan, më ka vdek nona, baba, më thon ky lajmërim nuk ka problem. Në librin e Nihajetu thuhet, lajmërimi ndaluar do thot kur përhapet lajmi për vdekjen e dikujt me z, dhe ftohen njerëzit që të jenë prezencë në gjenazën e ti. Kjo është e saj përket lajmërimit, në më thonë, në minaret e xhamieve, apo në më thonë në përgjithësi kështu. Pika e dytë, thot, është vajtimi i të ndjerit në xhami dhe leximi biografisë ti. Me vajtu, edhe mja nise me lexu biografinë e tij, me livdu te imas apo. Thot në librin El Fusul, i cili është prej librat me dhebit Hambeli, thot është ndaluar për shkrimi i të ndjerit.
Dhe thot çfarë duke i përmendur të mira dhe vlerat e ti, si dhe duke shprehur indignatën për largimin e ti, një veprim i till është si kur përshkruhet se i është bërë padrejtësi kurse vdekja është drejtësi për Allah të lartësuar. Më thonë, aqë shumë, subhanallah, bile bile i kimi nina, disa, o Allah, që kam bone. Kjo kufër është, lojnë arrujt, du të më nalë. Më thonë, këto çështje du të shumë me pas kujdes. Te ke funit, në atë moment, kur Allah zë vëgjel ka caktu me të apru të shpirtin, atë ka pyt, jo. Po dhe kur ta merë, nuk të pyt. Ti je me një bot kaluse, apo trampolin që të në Shqipnis, kalon prej një bot e me një bot tjetër, edhe ka që kime dhonë logari të ka Allah subhanehu e teala. Te kjo dini ka thënë, sa i përket shprejhjes, së fatkecis, me predikime apo recitimin e poezive, janë që të gjitha pjese vajtimit të ndaluar. Dhe më thonë, vajtim i ndaluar në librin El Iknau. Ibn Haxhi ka thënë, ndalohen muezinet nga bidati që kanë shpikur duke bërë thirje me fjalë që përmbajnë lëvdata edhe madhrime. Më dhe janë isin aty, muezin duke i lavdruar o duke i ngritur, dhe më thonë, në shkollat të larta, sipse pejgamberi sa më ka thonë, mos lëvdoni askënd tek Allahu subhanahu wa taala, hadithi është i saktë. Mos e lavdoni askënd. Ti nuk e din çka buaj. Nëse është çështja që mi alavdu ato veprat për mi nxit të tjerët, nuk ka problem. Më thonë, është një vijë shumë e hodhë këtu. është një vijë shumë e hodhë. Nëse e shetë që ti nxit njerëzit, për me bu një vepër të mirë, nuk ka problem. Mi bërë nëse personalitetin e ti që shumë e lavdon të i mase, kjo nuk lejot, sepse pejgamberi sa më ka thënë, mos lavdon i askën të ka lovë. Ibn Abdusel, i vdej kur i ka nevoj, thot për lutje, kurse lëvdatat bie ndesh me atë që ai ka nevoj me lutjet. Unë, ti që e lavdën ato, a i bën hajrë të shka? Kur rësë i bën? Hajrë që i bën ati me lutë Allahën, së përnë e otara, që ka thonë pejgamberi së sënë, lutë në Allahën se tasha i po pytët, se tasha i pytët. Për atë asë të dua, o Allah fale, o Allah japje gjennetin, o Allah letësoja sualit, letësoja ato pytjet e varit, e kështu me rodhë. Më thonë, kjo është qështja për të cilën nevojitet muslimani të bëjë. Ibn Abdusselami ka thënë, disa recitime janë të ndaluara, si për shembull ato vajtime në të cilën shprehet zemrimi ndaj caktimit të Allahut subhanahu wa taala. E vrenti për shembull ato vajtorët që vajtojnë, tamam e vrenë që binë ndesh me caktimin e Allahut azza wa jall. Flasin aty edhe kundër kaderit i bie që po flat. I paguajnë, na kemi fol shpesh në to derse, që i paguajnë ato gra që vajtojnë. Apo e qesin dorën kështu, ja nisin zonë të të mërë shumë lëshen, edhe kretë ato për rrëth qajnë, ndërsa kjo vetë nuk qajnë. Se e ka bo profesion, e ka bo për lek, për pare. Pik tjetër është, edhe një qështje tjetër është, bash një vla më tha, që bëhet, të këna i thëjnë pjekja, në gjenazët e ne i thëjnë. Edhe qka, shkojnë edhe silën rrëth gjenazës. Edhe tu silën mi ngritë durët e me bëdua. Kjo bidat. A ki po për shamëll, para se me qudë, më thonë, në varriza, apo para se mi afalë në mozën e gjenazës, kur ta lojnë një shpe, së ta shë elhamdullë, kam bo vendin e posa që më ku me lojnë, nuk ka problem. Po si do qofë prej shpis kur ta qesin, mas pare i qesin para deres apo në borë aty gjenazën, edhe silën. Miro para ftyrës. Po, silën. Miro para ftyrës, ja bëjnë me dorësën. Ku janë këto argumente, subhanallah? Nuk janë këto argumente. E mi ngritë durët e sena, në iknit. Gjitha këto, për çdo vepër që me ndonë se i afrosh Allah, subhanallah, ti du të me posë argument. Nuk është veç hajtë po e bëj. Ti e bën, po edhe mërë gjuna edhe ati kur gjësë i shkanë. Kotë. Edhe i ki qelë një dirë të humbjes, të devimit. Edhe i du të me posë kujdesin këtë qështë, silën, si tavaf me bo. I keni po ndoshta, po? Po. Dhonë, kjo është bidat dhe kjo nuk lejohet asësi. Vonimi të ndjeri duke mbajtur në gjami. Pik tjetër, sunet është që të nëzituat. Sunet i vlazni është mund nëzitu. Të në është për shamëll, djallin e ka jashtë, edhe pre deri sa të vjenë. Ska aeroplan, mas një dite, jo, sa ma shpet du të me qu. Sa ma shpet du të me qu. Sunet i është sa ma shpet. Ti po bishë në kundërshtim me sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe thotë suneti është që të nxitohet në falin e gjenazës dhe në varrosin e të vdekurit. Me dinë rastin e Sheikh Albanit rahimullahu taala. Sheikh Albani rahimullahu taala është varrosur natën.
si ka vdik, e kanë lo edhe kanë varus. Kur pe thirë Sheikh Uthejmini në telefon, gruja Sheikh Albanit piparëqitet në telefon, thot kur është vërimi, thot u ka varos Sheikh Albani, thot subhanallah. E gjithë jeta e tij, e gjithë jeta e tij shkën sunnet, edhe vdekjen ja mundse Allah subhanahu wa taala më shkon sunnet, me shpejtësi, me nxitim. Ky është suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajji ka thënë, kur të vi momenti për t'ja falur namazin të vdekurit, atëherë nuk duhet të vonohet për të pritur faljen e namazit obligativ, apo gjumo e më pas të falet namazit gjenazës. Te ne kjo është prezente, apo? Për shambull, ta zom, ku e diune, për shambull, tena është edhe ma keq, se tena për shambull ka vdek në 2 sabajt, apo 3 sabajt. Kur e presin? Me drek. Ose me i qindi. Këtu pa thot autori librit, nuk du të me prit dvoktin e namazit. Nuk kusht me prit dvoktin e namazit. Te na është të bo shkoku i gjematit, apo për te sa ko gjemat ma shumë, atër hajt ta dërgojmë dhe më thonë me gjemat ma shumë. Po jo, syneti është qëtë moment kur të zes për njerë me pregadit ceremonin e larjes, pastaj namazin e gjenazës dhe me qupë njerë. Më thonë sa ma shpit që është e mundur. Natën, vdes, mas i këndis, për njëherë qëne, mas akshamit, mas i atësis, qëj nuk ka asë një problem, dhe kjo është sunet i pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Thot, atëherë, thot, duhet të vënohet për të pritur falin e namazit obligativ, apo gjumohet të tjerë, dhe kjo është gabim. Po ashtu, thot, familjarët e ndjerit duhet më nxitu me pas në varrosin e ti dhe o thoshim familjarëve të ndjerit se nuk e kanë për obligim namazin e gjumos nëse nuk kishin mundësi që ta mbërinin atë pasi ta varrosin familjarin e tyre. Fatkeqësisht. Ibn Hajji po ashtu thot, Allah i shpërbleft ta dietar që me përpikrinë e tyre i kanë sqaruar këto gjëra dhe i qortonin thot njerëzit në rast se i vepronin këto bidate. Pik tjetër është qëndrimi në xhami për ngushëllime vëllazni. Zaten e dini, me qel dirë për ngushëllime nuk lejohet. Në islam nuk lejohet. Argumentimi me disa gro që në mbledhur të Aisha radhiallahu anha, që kanë shku, nuk është kjo argumentimi sakt. Kjo është një argumentim që familjarët vinë, po të bojnë. Vind familjarët, ka vdek njeri, jënë të bu. Doja, holla, tezja, vlau, motra, ku e di unë. Këto nuk ka problem, ta zgjerojmë. Kjo nuk ka ludon që ajo ka qelë dirë për ngushëllim. Kanarë thjeshtë, jënë konatë. Ti në mënyrë specifike, po qelë ishtë dirë. Dallon meselja hapjes derës edhe dallon meselja e atyve që kanë ardhur, që janë familjarët e tu apo dhe shoqët e tua nëse është, kanë ardhur aty. Dallon meselja. Kur ti nesër qosh edhe e qel derën për ngushëllime. Jo, kjo dallon. Nuk lejohet më argumentu me këtë hadith apo. Po ashtu thot, sunet është që të nxitohet në faljen e gjenazës dhe varrosjen e të vdekurit, se kjo është pjesë e nderimit të tij. Ibn Hajji ka thonë, kur të vinë momenti për t'ia falur namazin të vdekurit, atëherë nuk duhet të vonohet siç tham. Pritur, realisht e sqaruam këto, për qëndrimin në xhami për ngushëllime, në librin Al-Iqna, i cili është prej librave të mëdhëbit Hanbeli, si dhe në shpjegimin e tij thuhet, është e urryer që familjarët të cilëve u ka rënë fatkeqësia që të qëndrojnë për të pritur ngushëllime. Alhamdulillah ka fillu mu largu. Më thonë, fillim njerë u konë me muj, ka pas. A i dim para disa vjetëve, ka pas me muj. Sa që, subhanallah, njëriju shpis, apo njëriju që i ka vdek, ka prej edhe lop ka prej. Ska mund të avutan. E sidomos tash për shamëll ti me pas, që ato du të me lonë punën, kretë. Me prit mësafira. Më thonë, deri vonë ka qenë 2 muj. Pas 2 mujve, pas te u bon, 1 muj. Pas 1 mujve ra, në 7 det. 7 di që ke periudu kënë mahegjat. Pas te pri 7 ve sa? 3. Pe 3 ve sa? 1. Tash 1 është. Edhe që kënë ishi e shala iqit. Për të ka dole. Që tu vrehet, që s'ka bas kjo. Njëherë 5-6 muj, njëherë 2 muj, njëherë 1 muj, njëherë 7 det,
Pastaj 3, 1, dikura s'ka. S'ka ngushtlimi bëhet kurdo që e takon ti ato. Nuk ka një ditë specifike, apo. E sidomos ngushtlimi me bën xhami me qel, si derën me qel, apo me bua aty me karika me sen, hajde përpresim ngushtlimin xhami kjo, nuk lejohet. Pse e kanë bërë këtu, ai se ky s'ka vend, është në banesë, është vend i ngushtë. Shpia ngushtë, atër ta qelim ngushtlimin në xhami. Kjo është bidat, kanë thonë ulemaja. Imam Ahmedi në transmitimin e Abu Davudit ka thënë, thotë nuk më pëlqen që familjarët e të ndjerit të qëndrojnë në xhami për të pritur ngushëllimet e njerëzve. Kam frikë se një veprim i tillë mund të konsiderohet madhrim i vdekjes, thotë. Madhrim i vdekjes. Ibn Kaimi në librin Zadul Ma'ad ka thënë, prej sunetit pejgamberit alayhisalatu wassalam, thotë ishte që të ngushëllonte familjarët e të ndjerit, por nuk ishte prej sunetit të tij që të grumbulloheshin për ngushëllim. Ngushëllimi është prej sunetit. Me ngushëllu, me thirr në telefon, mi thonë Allah e mëshiroft, Allah e falt, Allah të dhash sabrin, inna lillah, wa inna ilaihi raji'un. Më thonë këto, po, këtë në regullu jëmë to. Mi po me shku ti, tek shtëpia ati, dhe mu mledhe aty, kjo nuk ka bas në sunetin e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Shpjegu si librit El Menijetu, si dhe autori librit El Bahr, dhe autori librit El Fethu, të cilët janë prej dietarëve të mëthebit Hanefi, e kanë cilësuar se qëndrimi për ngushëllim në xhami është i papëlqyeshëm. Mëthebi Hanefi thotë se është i papëlqyeshëm, dhe më thonë njëri nga dietarët e mëthebit Hanefi. Kurse Imam Neveviu në Raudhatu ka thënë, ngushëllimi është prej sunetit, por se i papëlqyeshëm tubimi, grumbullimi, apo dhe më thonë qëndrimi në një vend të caktuar për të ngushëlluar. Kuptimi i ngushëllimit është që të këshillon për durim, duke shpresuar shpërblimin në caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Më pas Imam Neveviu tha, autori i librit Shamilu, ka thënë sa i përket gatimit të ushqimit që bëjnë familja të ndjerit për njerëzit, si dhe grumbullimi i njerëzve në këtë ushqim është bidat, sepse na e dim se suneti është që të tjerët t'i japin ushqim familjarëve, familjes së të vdekurit. Ata kanë hall tash, subhanallah. Edhe mu qu tash me majt mend aty, me organizu ushqimin e atyre që vinë me ngushëllu. Jo, ti du të me qu ushqim aty. Ti i qenë ushqim, sa i ka hall, ka stres, ka mërzi. Pik tjetër është, thot, varrosja të vdekurit në xhami, si dhe ndërtimi i xhamis mbi varrin e ti. Këto i kemi, fatkecisht, apo? Fatkecisht, në fetfani Imam Neveviu të Allahu mëshiroft, thuhet, është pyetur për një varres të muslimanve. Ku dikush ka ndërtuar në të dhe ka bërë një mihrab, a është i lejueshëm një vendit, të më thonë, një veprim i tillë, dhe apo duhet shembur kjo gjë, duhet shkatruar, thotë qëfar a ju përgjith, se nuk është i lejuar një ndërtim i tillë dhe duhet shembur. Është mesela kështu, vllazni. Nëse ekziston xhamia, dhe vjen vari, vari hiqet. Nëse është vari para prakisht, pastaj xhamia ndërtohet, xhamia prishet. Më thonë kështu është rregulli. Ibn Haxhiri në librin Zawajir ka thënë gjunoi i madh numër 93, 94, 95 e kështu me radh, thotë të shndrohen varrezat në xhamia, e të ndizet zjarri në to, të merren si idhuj, të bëhet tavaf, e gjitha këto gjëra janë bidate. Ndërsa Ibn Kaimi ka thënë, duke u nisur nga kjo themi se xhamia e cila është ndërtuar mbi varr duhet shembur, siç tham apo, dhe duhet zhvarroset i vdekurit nëse është varrosur në xhami. Me dhebi Ambeli është më jashtë për në aspektin e varrit në xhami. Sa që Shejbi Mbazi thot, kush falet me një xhami që ka varr nuk i pranohet namazi. Nuk i pranohet namazi. Ndërsa Sheikh Albani Rahimullahu Taala thot, nëse nuk ka xhami tjetër, atëherë thot i përgjigjesh ezanit, i përgjigjesh ezanit dhe ti normalisht nuk i ke qëllimin e varrit. Nëse ke qëllimin e varrit, diskuto që të pranohet namazi. Pastaj thotë, e nëse ata vendosen në të njëjtën kohë, për shembull, edhe ajo, edhe kjo edhe varri dhe xhamia, ky vakëf nuk është i vlefshëm dhe nuk lejohet falja namazit në aty, sepse pejgamberi sa sam ka ndaluar dhe i ka mallkuar jahudit dhe krishterët që i kanë marrë varrët e pejgamberëve faltore. Apo jenë në mallkimin e Allahut që ti ndërton mbi varr një faltore. Po ashtu, pikë tjetër dhe e fundit për sonte është lajmërimi me z për imamin
dhe shahidin Husejnin radiallahu anhu bimimber, ditën e gjumon, ditën ashuras. Prej gabimeve që veprejnë hatibet, që janë të dukshme për çdo të mençur, e gjua e ka të pamundur të numërojë të gjitha bëmat e tyre, është edhe lajmërimi me zë për Husejnin gjumon e muajit Muharrem. Pse konsiderojnë që ka vdekur në atë kohë, apo edhe tash mu qu, edhe muezint, do më thonë, me fol, apo me përment, dhe më thonë Husejni radiallahu anhu. Në pranit të njerëzve dhe se si dhe përmendja historikut kur ai ka rënë shahid në vitin 61 pas hijretit në vendin Kerbela, të përmendësh se çfarë tragjedia ka ndodhur për muslimanët e çon në vajtimin e muslimanëve të pranishmëve. Para në tash ai ja nis aty me zonë, ja nisin pastaj kajnë, ku e dione, bëjnë veprime të pa matura. Apo, autori i librit El Mejalis thot rafidite kanë tepruar në hidhrimin e tyre me këtë fatkeci duke e kthyer ditën Ashuras si ditë varrimi për vrasjen e Husejnit. Në këtë ditë ata bëjnë ngushëllime dhe vajtime të qara. Dhe më thonë një ndonë dy grupe, rafidit edhe nasibit. Rafidit kanë shku në ekstrem në dashurin ndaj Aliut radhiyallahu anhu dhe familjes tij, apo familjes pejgamberit sa. Deri sa kanë devju. Në anën tjetër kanë ndonë nasibit, çka? Për mi kundështu rafidit, e kanë urrejt familjen e Aliut, familjen e pejgamberit a.s. sa që ata kanë bo gëzime për vrasjen e Husejnit radhiyallahu anhu. Dhe më thonë, dy bidate, që shëtë Shekhu Lisami vëntejmje. Bidati i parë, i vajtimit të shijave, rafidi, apo, dhe bidati tjetër në kundështim me këtë, ka dalë bidati nasibive, ekstremiteti i tyre, që ata e në gëzu. Jënë gëzu, si kur me thonë sot, kanë bo halva, kanë festu, pse ka vdek Husejni radiallahu anhu. Ndërsa ehli suneti është në mes. Ehli suneti është mes rafidive dhe mes dhe me thonë këtyre nasibive. Si që thamë, bidati i dytë është bidati shprejë se gëzimi dhe knacis në këto ditë dhe thotë, në qytetin e Kufës ishin një grup njerëzish që ishin admirues të Husejnit radhiyallahu anhu, ku i pari tyre ishte Muhtar ibn Ubejd, gënjeshtari. Dhe thot gjithashtu, po në advent kishte një grup njerëzish që ishin nasibi. Harbel Kirmani, gjithashtu transmetuam hadithin se kush i zbukuron syt e tij me kuhël nuk e ze vërbrimi gjatë gjithë vitit dhe se kush lahet dhe pastrot ditën e Ashuras kanë shpik haditha, apo nuk do të smurët gjatë gjithë vitit. Më dhënë kanë shpikur hadithe, shia të rafidi, qëfar kanë thonë, thot, kush i zbukuron sytë e ti me kuhël, pëndin kuhël ato që i qesin, thot, nuk e ze verbrimi gjatë gjithë vitit dhe kush la dhe pastrot, ditën Ashuras, thot, nuk do të smurët gjatë vitit. Hyjën mulatas ditën Ashuras, dhe një vjetë ti nuk je smut. Që është e letë, në këtë mënyrë, njerëzit filluan ditën e Ashuras që të laheshin e të zbukuroheshin e duke u gëzuar familjet me gjëra të mira, duke gatuar ushqime të mira ndryshe nga të zakonshmet. Plot bidate na kanë marrë pi shijave, që edhe muslimanë sunni kanë marrë. Jo halva, jo ku e diunë, jo ditë. Bidati i parë ka priardhën nga ata që janë fanatik ndaj Husejnit radhiyallahu anhu, kurse bidati i tyre nga armiqtë e tij radhiyallahu anhu. Më pas, ai Allahu mëshiroft tha, qëfar tha nuk ka dyshim se vrasja e Husejnit është prej gjunaheve më të mëdhaja. Kështu, e mësërën të lavrë këtu. Kështu e konsiderejmë ne, thot mirë po, vrasja e Husejnit radhiyallahu anhu, a është vrasje ma e rëndë se sa vrasja pejgamberve të Allahut? Vrasja e Husejnit radhiyallahu anhu, a është ma e rëndë se sa vrasja e Umerit radhiyallahu anhu? A është ma e rëndë se sa vrasja Uthmanit radhiyallahu anhu? A është ma e rëndë se sa vrasja Aliut radhiyallahu anhu? Mbaj një qëndrim të sakt, mbaj një qëndrim mesatar. Apo, më thonë, mbaj një qëndrim mesatar, po normalisht kur ndodh një qështje caktuar, një ndodhi, atëre bidatet ekstreme të bëhen. Një anej, një knej. Del një anë knej, atër dalin anën tjetër, ata që e kundështojnë dhe devjojnë nga rruga e drejt. I bëntejmë, Allah më shirof përmendi para kësaj se obligimi që kemi kur bjen fatkecit, është se duhet të tregomi të durueshëm dhe të themi, pa Allahut jemi dhe të kaj do të këthemi. Te Umeri radhiyallahu anhu u dërgua një grua e cila vajton të vdekurit. E kanë që një gru, aja kanë shumë ka vajtu. Atëherë thot, dhe aji urdhroj që të dënuhet. Umeri urdhroj që të dënuhet kjo grua.
Thot i than opri se besimtare, dënimi bëri që asaj t'i zbuloj diçka prej flokëve të saj. Ai tha, ajo grua nuk kopse të nderohet. Ajo grua ndalon nga durimi për të cilën ka urdhruar Allahu. Ajo urdhron për shfaqjen e pikëllimit dhe Allahu ka ndaluar një gjë të tillë. Thot ajo me vajtimin e saj sprovon të gjallin, thot. I sprovon edhe gjallë kur t'ia nis me vajtu. Dhe thot dhe lëndon të vdekurin, thot. Dhe thot ajo shet fjalët e saj dhe çon për fatkeqësinë e tjetrit. Ajo nuk vajton për të vdekurin, ajo vajton që t'u marr pasurinë. Njerëzit din takimin e rrodhës me gjërat që duhen pasur kujdes rreth tyre, çfarë duhet të bëj njët personi që qëndron në xhami e domethënë tema të tjera. Subhaneke Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu ju shpërbleft.